Kosovës dhe ata që s'kan dashur ta realizojnë deri tani janë të dëshpëruar që po realizohet edhe tani. Prandaj, sigurisht që fakti që një marrëveshje e tillë, të cilën ata thonë se kanë bërë vetë, por nuk e kanë zbatuar, atëri vetëm me shqetësimi i tyre është pse po zbatohet marrëveshja që ata pas kanë bërë vetë. Kjo do të thotë se ata kanë pasur ndërmend mos e zbatojnë asnjëherë dhe tani ky zbatim i marrëveshjes që mërzit sa serbin, po e mërzit aq edhe opozitën në Kosovë. A duhet pra të zbatohet edhe asociacioni i komunave? Jo, ajo është një marrëveshje që nuk përmban reciprocitet, dhe se prandaj nuk ka kuptim të vendoset në këte rrugë që kanë marrë gjërat në rrugën e, zbatimit të parimit të reciprocitetit në marrëdhënie edhe me Serbinë, si ashtu si edhe me çdo shtet tjetër. Po, a mendoni pra se qeveria e Kosovës do të mund të tja dali pa miratimin e asociacionit të komunave gjatë dialogut? Absolutisht po, sepse nuk ka asni analogjia, asni një gjashmëri me diskutimin e marrëveshjeve. Ajo është një marrëveshje asimetrike, jo reciproke, e njëanshme, jo parimore, dhe prandaj nuk ka asni kuptim të bët analogji ose të lidhen këto dy marrëveshje njëra me tjetërën. Marrëveshje do merren se cila veç e veç dhe do shihet nëse është në përputhje me të drejtën ndërkombëtare, me sjelljen e shteteve, sjelljen normale të shteteve me njëra tjetërën, dhe se asimetritë midis shteteve nuk janë një parim që mbështetet as nga komunitetin ndërkombëtar dhe as nga ne, përveç se ndoshta mund të ketë ka gjetur mbështetje nga ish pushtetarët e atëshëm, që tani janë në opozitë, por nuk ka kuptim të bëhet lidhja ndërmjet këtyre dy marrëveshjeve. Marrëveshjet janë veç e veç të secila prej tyre do të shihet në konkretësinë e saj. Qartë, po qarë mendoni se duhet të bëj Albin Kurti në rast se ka presion nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian për ta pranuar asociacionin? Albin Kurti, si që ka ndodhur shpesh në politikën shqiptare, duhet të bashkëpunoj për kthjellimin e situatës e marrëveshjes.